Jam e rikthyer në studio, e kemi Enisin këtu Enes, faleminderit shumë që erdhe. Gjithashtu, faleminderit edhe për juve. Qa ki qatë në kese, ki më mundon diçka po më ndokut. Tu ta kom pru një lodër të fajsh. Hajde, e këshirim lodrën. Opa, dronët. Flasim për dronët, flasim për diçka që nalte atelur, ka kjo nga tjetër. Po, e nëse kemi pas edhe një historie para diku dy jave gjysmë, shta? Edhe kejt jemi këtu në një ku pa ku, në një ku e cila definitivisht ka ndru loj, kjo sepse dronët kanë fillu prej, që shumë ke përmendë edhe ti, prej darsmave edhe prej pamjeve të bukra, ka fillu me kalu në krejt diçka tjetër, sidomos me luftën e fundit në Ukrainë, po ashtu i pamjeve dhe sulmet e fundit të cilat ndodhen mes Irakut, Iranit, Iran-Izrael, edhe diçka që pak janë nisi kështu një farë loj frike e populatës normal. Ka ndryshu loja komplet në fushën e theme ashtu të krizave të ndryshme të cira përndodhin në përbot. Ka ndryshu dy vitet e fundit, dhe ty falemderu kësaj lodrës pa fajshme që shtash në fillim. Ironia e kësaj është për nime njerëzia e kanë konsideru si lodër, po mandej e ka sfidu terenin komplet dhe e ka sfidu edhe mënyrën e të mendumit se që është bojnë njerëzit, që zhvillojnë luftimet edhe që organizojnë ato. Qëfar roli po ka droni si dron? Ta shpjegojmë që... Droni si dron është një pajisje e lirë krahas industrisë armatimit, e cila është shumë e shtrajt, në botë është zakonisht është ma e shtrajt në ashtë se që duhet, mu konë, përshka këse kanë monopol, edhe ta shkarë një pajisje që është civile, që është një farë lodrë, që pithemi në, dhe e ka sfidu komplet atë teren, e cila e ka shti shumicën e shteteve me u reformu në aspektin ushtarak, sidomos fuqinë e madhe botnore që është Amerika. Amerika. Po, e përmendet Amerikën, po Amerika në teritorin e vetë nuk ka luft diku tjetër në Ukrajinë. Sa e shohim atë në përdërim në Ukrajinë edhe qëfar loje ka ndryshu, sepse po e shohim që edhe vetë Zelenski vetë se ka bo një farloj thirje që të furnizohet me pare, me mjete ushtarake, kongresi gjatë ditës e djeshme edhe aprovoj edhe ndimën për Izraelin, për Ukrajinën edhe për një vend tjetër harrova tash. Sa është përdorimi momental atje në Ukrajinë? Atje është ndru në pajisje kyqe, në pajisje kryesore, në përgjësi parja e cila është parja e gashme, po menoj cash, po mundohet me u shfrizu për me krivu dron, përshkak se në laboratorin e quajtu në Ukrajin, që shumë vendin të e përdorë si pik sudimi, edhe ndima që shkojnë atje, shpesher janë ma shumë në form të armatimis shumë shtrajt. Ajo, pakoja e ndimës 61 miliard që është aprobu, pa ajo shumica një pjesë e madhe e saj shkon në form të armatimit i cili është shumë i shtrajt. Pra, në tjetër kom blehet në Amerikë prej kompanive ushtarake amerikane që përdojnë pajisje ushtarake, edhe në Ukrajinë nuk më rrinë si pare, po më rrinë si mjetë ushtarake. Kjo është ndru, po që shtash kjo është ndru në diçka kyqe, në diçka që mundet më maru vetë. Që është mrekullia e kësaj lodre që pithejme, në? Sa dronë mrena javës, mujve, prodhonë atje, në ato laboratorë? Në munges të artillerisë është ndru në municion, pra kjo qka peshe është një material hargjus, edhe kjo po konsiderot një material hargjus në munges të artilleri, së bo një farë, por në munges sajën o ndryshum njëra e të mendumit se që zhvillohet lufta gjithashto,
edhe kjo po është një farë artillerie e kadalshme, mirë po shumë, shumë e menshme. Se të njëjtën kohë është edhe vazhgim edhe sol. So dron për prodhimin mbrana mujit, mbrana Ukrainës. Edhe a ka kërkesë me u ble prej kompanive të njohura, e di që në treg mungojnë. Mungojnë, po ideja e këtyre dronëve është për shkak që janë shumë të lirë, ka edhe kompani siç është DJI kinez, i cili është shumë më i shtrejtë se kjo. Kuptohet, janë dronë shumë sofistikuar, po kjo dronët artizanal, themi, kanë nisë me u bo po aqë të sofistikum si kur dronët komercial. Materialet janë të lira, qëllimi është, shpenzimi që bëhet për me mridërit e qëllimi është shumë është i vogël. I vogël. DJI mënët me kushtu dhe në 2000, sa mënët me kushtu një dronë e tilë? Një dronë 2000 euro është i DJI-it, nëse marojmë vetë dikon rrëdhë 600 euro. Rrëdhë 600 euro. Edhe krympur. Edhe plus është një aspekt tjetër për shkak se DJI do të më përbajt këty në far ligjeve ndihje me dronat. Pra ato transmetojnë të dana të cilat do të patjetër për me mujt me u përgju prej policisë dhe prej institucioneve, po që në Ukrainë kanë pas efekt kundërt për shkak se u zbulua dhe pozita e pilotëve, cilë t'jën targetu me artilleri, anë në këtë rast, këta dronë nuk japin kurfar informate se ku ndodhen apo tek ndodhen. Nuk i në radar, a? Nuk është në radar, këta dronët e kanë si për detyr me transmitu lokacionin e vetë, që përshkak që janë ilegal, e kanë për detyr me transmitu lokacionin e vetë që me mujtë mu ditë se ku ndodhet një dronë. Mm-hmm. Po të këta që janë artizanal, themi, apo që janë matë që i marojnë a vetë, këta protokollet e tyne, apo ato se që ka bojnë këta dronë vendos ti, nuk vendos kompanija në Kinë, apo në Amerika, apo kudo. Kështë ato edhe është, kjo është si platforme mirë në përgjësi, nuk do me thonë veç me pa sikur armë, kjo përdorat edhe në agrokulturë, bujësi, për spërkatjet bimve e këtyne gjanave. Edhe është një platforme cilat mund sën me pilotulet. Për që ato edhe jom popularizu këto platforma, për shkak se qipat kanë avancu shumë, teknologjia ka avancu shumë, nuk është që ti vynë shumë me bo pilotim, ti ma shumë i të regon drejtimin se ka me shku. Mm-hmm. Mm-hmm. Ajo është ajo... Sa kilogram mundet me i vartë kjo pajisje të cilin kemi? Këto janë varsësht prej masis, kjo hynë kategorin e vogël, kjo mundet dheri në 1 kilogram e gjysë 2, Po, mandej është një far kalkulimi është pak ma kompleks, se mandej ka të bëjt me masin e bateris, peshën e cila donë kjo me bardë dhe masin e flatrave. Është një far, në përgjësi është, në varësisht pej qëllimit, dush me bo kalkulimin mes këtyne trijave. Okay. Apo donë ma shumë distancë, apo donë ma shumë shpejtësi, apo donë ma shumë... Peshë. Po. Okej. Po, diçka interesante që e të e bo një thirrje publike për trajnim, të personave të caktum një thirje për po, temi një shkollë e dronave. Po, një shkollë e dronave. Aty rëndësit pasashme ka komunikimi, protokollet e komunikimit, cilat duhet me i... Po, kemi me i dhonë rëndësi matë madhe, për shkak se këtë filozofia e dronit është komunikimi, transmitimi, frekuencat. Ajo ka mu konë fokus. Andaj në këtë program ka më përfshi edhe montimi i dronëve, piksja, programimi i tyne, edhe në fund fluturimi. Besoj që kë tajnimi ka me zgjatë dikon 2 muj, okay. Por entuziast është me pare për persona cilë vinë nga policia Kosovës edhe FSK-ja është pa pare. A keni bërë thirrjen, a janë ofru, a kanë kontaktu forcat e sigurisë edhe policia? Po. Do të thotë keni kontaktu me ta? Po, ka shumë kërkesë për këta, edhe po më pëlqen që ka njerës të interesum, se tjeshtë përja dinë rëndësien, në bazë të asaj se që keni në padrë i tash në teren që u zhvillun në botë në Ukrajinë. Po, është një farë friket një jetë në kua, a?
Ajo që ka përbohet, që ka përndohet në përbohet. Po, po gjithashtu ke lype dhe pjesën tjetër, cilën nuk është që e kena bo shumë edhe publike, po pa tjetër se kërë e kena fillu këtë iniciativë, na në prapavi kena fillu me punu shumë edhe në antidron, edhe ajo është ka natyrë. Antidron, që i bjenë sistemi kundër blokimit të dronëve. Që është funksionën ajo? Ajo është Në qëfëse është sekrete. Po, nuk është sekrete, për shkak se ato tashmë jënë bërë senet zakonshme. Ajo është një farë arti i blokimit të transmitimit, ngulfatis së dronëve, apo dheri të djegja elektronikës në distansë. Këtë të buën në ajerë, dheri sa është droni duke fluturu, eksistën është një punë më radari cili i kapë këta dronë. Forme radarit ose gjuajtje pa shënjesë, radhe është kur transmiton kështu në fuqit madhe në hapsinë dhe që me mujtë me energjia e saj, me mujtë me shkatru një dronë. Ose me lonë me afru në deri të cakë. Kur po fillojnë, kur fillon trajnimi? Trajnimi, po pjesë tashemin pritjet pjesëve cilat në mundësojmë me bo trajnimin, pjesëve dronit, cilat vind të komplet të qëmëntume, dhe tjesht në vynë material, jemi të e prit material në cilë në mundësojmë me fillu trajnimin. Sa persona dhe t'jenë trajnim? Besoj që do t'fillojmë me 10 persona. Me 10 persona? Që është diçka e mirë, po besoj? Po, është 10 persona, ma mërmendja që është numër shtu i mirë, për me mujtë me pas ma shumë interaktivitet. A dhe me mujtë më bëha një farë trajnimi edhe ma interaktiv, edhe ma i fokusum, ma... E përmende, në story kërë kemi realizu, e ke përmende që këta dronë mund funksionojnë në mënyrë vetanoke, vetëm me një kontrol, po 10-15 tjerë me të ngritë një jetin. Ajo është pjesa, ajo është pjesa cilën unë jem fokusu pak ma shumë personalisht. Ajo është një pjesë cilën po pretendoj me kry mërëna një kohë, ajo është, ajo i kalon dronë në tjetër nivel. Në qatë teknologjien të punua dhe Ukrajinësat shumë që ta është në për edhe në vende, në teritor, po, në zona lufte dhe jënë të jodhonë shumë rëndësi. Njerëzit që janë në Ukrajinë të fokusum për shambull shumë në teknologji dronave, janë shumë të punu në qatë teknologji cilën e kom fokus edhe vetë. Qëka është e? Ajo është me kalu dronat nivel tjetër tash, ku dronat bëhen pak matë menëshëm, ku komunikojnë me zveti, i nimojnë një tjetëri të transmitim, edhe se problemi në Ukrajinë është tash që një pilot, në Ukrajinë shumica e pilotave janë tri, ka 20-21 vjeqarë cilë të rrinë të nditën të me syza dhe me joystick, cilë kam prish shumë tenka, ose kam vra shumë njëzën fërbetej. Dhe problemi me ta është se ata po nëzinen me një dronë. Po nëzinen, po janë të nëzanën 20-40 minuta, po janë të lypë tereni në për Ukrajinë. E ideja është me atyne mi odhëm pak ma shumë municion në formë të numërit më të malë të këtyne. Ok, në një formacion ushtarak, dronist. Po, që ajo është, ajo është. Mes faimdire shumë. Gjithashto. Që na prune këtë dronë. Nuk kem nevoj me nxalë panik, mirë po është vetëm një trajnim me cili vjen për entuziast me pages, për ata të cilet janë të policisë e Kosovës, vetëse po besej policia e ka dërgu disa prej emrave që duhet mu trajnu edhe forca sigurisë Kosovës. Kështu që masi së pëmuj, masi dërënë në vaj me prëdhu, fatë voglit jenë. Në fakt, fatë jonë që së pëmuj me prëdhu dërënë të maj, përshkak se dërënë të mdaj në Ukrajinë, nuk jënë të regu efektiv. Nuk jënë të regu. Kështu që të voglit kanë kërë punë? Shkak se dronë të mdaj kanë krizë identiteti për momentin, nuk jënë as aeroplan, nuk jënë as dronë, është letë mi detektu, letë mi rëzu, letë mi bloku. Këto jo? Këto jo. Këto jo. Fëndiri shumë për këto informatat të cilat i ndove me neve.